Ka i kur koha e mënqëris. Ke parësysh, neve kemi pas një shprejë që e është burim mënqëra, shumë i zgjuar, jo, i ka studiu gjithë kohë, sa ndek Po, sot, mënqëria nuk mi afton. Që ti është sot i zgjuar, nuk do të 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 që i, i sukseshën. Pse? Sepse në aspektin praktik, sot, një uria është shumë i lirë. Një uria është lirë fare. Qëfar të problemi që ti ke, qëfar të një urije që ty të duhet, akseson online në përmjet Google-it, inteligencë artificiale, loj loj artiku ishtë ndryshëm dhe ti mund të gjesha të. Që se do të dishtë se sa gjuhë ka bota, njerëzimi, u të shkullë e gjenë. Që se do të dishtë si bëtë një trupë fit, futesh në Google edhe i gjen. Qose do të bëjë se si të hash mirë, si të hash shëndetshëm, futesh në Google edhe i gje. e gjen. Është kollaj. Nuk nuk është nuk do shumë. Pse nuk mjafton njohuria? Njohuria nuk mjafton sot sepse, shiko, përpara se ta themi këtë, më mirë shohim çik si zgjidhen problemet. Okej? Okay? Mënyra se si zhje problemet është që neve nga mënyra se si kemi zakon të bëjmë është që kur kam një problem, unë Gjithë bon, pjus vetën, ore, si të atë gjithë në problem? Për shumë, do mësoj skit, ok? Do mësoj skitën, pa, i mësoj vetë. Qa ka të keqe këtu? Asi që të keqe s'ka, vëtëm thjesht, do thysh në i këmpë, në i dorë, nuk do i mësoj do të kurë, në mënyrë elegante, të mirë, do lodhesh, do vritesh shumë, dhe probabiliteti jo të rezikë shmëria jo të shumë e lartë, se për së sport ekstremë. Atërën, që ose ti këtë problem pra të mësej skit, ti e shikon që ta zhidhë vetë, e onge, gabim. Mund t'a zhidhë vetë shumë mirë, mund t'a mëso shumë një skin vetë, por që është që ja është koha, që do doj shumë kohë, është kostoja që është shumë e lartë, se, se ti po rezikon probabilitetin që të vritesh seriosisht, thyesh, vritesh, edhe shëndetin dhe kostën, dhe Provoj, nëse të hecen mirë, po unë do të them nuk është kjo mënyra më e mirë. Ë më mënyra e dytë është se si e bëjmë neve është nga pirs, janë këto miqt, miq, mishë, shokët, familja, uh, këto njerëzit që janë rreth nesh, ë? Uh? Për shembull, dua të zhvilloj biznesin. du ta çoj biznesin në një nivel fish, e qa bëjmë pysim Hej, si të lartë, çka do bëjmë pyesim miq, shokët, hey, si ta zgjidh biznesin, si ta zgjidh biznesin. Ë uh, tash këtu kemi një problem, sepse nëse unë pyes një shok, ai thot më thotë mos zgjidhë kështu. Në që se pysë këtë qokën të jetër, këtë dhëtë, jo, ja, jo, ja, këshu, thot, a e zhjithë, këshu. Atere, për të njëti problem, unë mora dy sinjale të ndryshme, nga dy shokë të ndryshme, nga dy misë të ndryshme, se si ta zhjithë problemin. Atere, këtë zhjithë, të zhjithë këtë, në po të zhjithë këtë, kë kam shokë më shumë të ngushtë, ja, nuk funksionon. Kusë më duket me e thjeshtë, parë, varë, që ti ke për shumë një dhëmë, për të heqërë. Edhe ta do bësh. Dhe i gjithë të shokun, ma i që i që të kam shok, a më të më të më i që? Jo. Do bësh, pra heqës vetë, marrës bësh një pincë, atë dhe, oh, ta heqës vetë, ja. Jo. A do tek personi kë personit cili um, është mjeshtër i kësa i pra shkon tek kë mjeshtëri i punës. Cili është mjeshtëri? E kë është dentisti, oke? Okay. Në rast e skive, cili është mjeshtëri? Shaj, instruktori skive, oke? Okay. Mjeshtre është i lidur në kushtësish me atë që qëtë profesionist. I fushës. Për shumë, për skit, unë shkoj të këtë profesionist, mjeshtre i skive, që ka kaluar shumë orë në këtë lojtë zanati, ski, që ose mund të temi zanat ski, po, jë ja, e ski të zanat, uh, edhe është pa i me këtë që qëtë mjeshtri për këtë punë. Po. Opcioni tjetër është që unë mos të zidhë vetë problemin, okay? Por, që këtë e mjeshtri, si që ishte rast i skive, që të, të marrë një instruktor, si që ishte rast i e, këtyre dentistit, që shkojtë të dentisti, por në rast në i si të asë gjithë. Shko të këtë cili është mjeshtri? Gje, kush është? Në që se ti ke një problem biznesi, të cilin ti do të zhidhësh vetë, në mund rastin e skive, që mund ta zgjidhësh për një kohë shumë të gjatë edhe kurse për të bëj legal, por mund ta zgjidhësh me kosto shumë të madhe sepse ajo që ti ke bër mund të dështosh. Do thoshë e mirë, por shikoj se un kam 20 vjet këtë biznes dhe kam dakord. Ç'është dia që po le shumë lek në tavolinë. Në qoftë se ti pyet një person i cili ka zanat këtë punë, ti do kursesh kohën, do kursesh edhe koston, do fitosh më shumë do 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 fitosh më shumë edhe kujdetem kosto na fitim. Po le ato lekët që po marr. Nëse si ti po bën çarkullim 1 milion euro, po lën 9 milion, se mund të mersh edhe 10, 10 milion euro çarkullim. Edhe kush është shkosta është 9 milion. Prandaj them gjithmonë është kosto. Shko gjej mjeshtrin. Si zgjidhen problemet? Shko tek mjeshtri i fushës. Mjeshtri i fushës është ai personi i cili do të zgjidhë ti problemin më thjesht. Ktu nuk ka dallim pjesa e asaj që është recet fikse. Jo, këtu unë po flasë për mindset, mindset, mentalitet. Unë, zhjidhjën e problemit, shkoj gjithmonë të ekë profesionisti i fushës, të e mjeshtri i fushës. Nuk e zhjidhë vetë. Pse? Sepse, po ta kësha zhjidhë vetë, zhjidhë kësha farë këtë problem. Në që kam, për shumë, një problem me situatën në cilën ndodhem tani. Atëherë, nëse do isha mjeshtri i kësaj gjë, s'do e kisha si problem. Marrim një rast konkret se u bëra shumë teori. Ë, uh, flasim për biznes, okay? Atëherë, dua të rrisë 50%, 100%, 100%, 1000%. Pra, uh, ne vetë mund të flasim në këtë gjuhë në kësaj, 6 figure, 6 figura, pra 1 milion uh, 600 mijë euro, më shumë, ose 7 figure që është 1 milion euro. Dhe dhe të kaloj nga biznesi jam me 6 numra, 6 shifror, shkoj në shtatë shifror. Ta shkin që se të ndë, dhe, se e zhjith vetë, do kohën e vetë. Dhe kohën Gjëse do kohën e vetë, sa në do? Një vitë, dy vetë, pes vetë, dit vetë. Vet. Bëj një kalkulim, edhe zhuj, shiko, në qofë se se unë, kam këtë problem, pra problem, që ose këtë target, që e si tushur, të shumë, një shoftë të dhe Dua të shkoj nga 100.000 euro në 1.000.000 euro, okay? Nëse unë do isha mjeshtër për ta bërë këtë gjë, do iksha zgjidh tashmë. Nuk kam më nevojë për njerëz, se do iksha zgjidh tashmë. Por fakti që s'e kam zgjidhur, do të thotë që kam kam një problem që duhet të gjej një mënyrë tjetër për ta zgjidhur. Pra, vetja nuk është opsion. Në qëse do pysë të shokët e mi, mi shte mi, tendenca është ata të mëndimojnë, por, a do më vlejkë shila e tyre. Pse? Sepse njëri do thotë ndryshe, tjetri do thotë ndryshe, dhe këta janë të specializuar, për shembull, janë biznesmen, çarkullojnë 100 mijë euro në vit, edhe do pyesë shok të mi që çarkullojnë 1 milion euro ose 500 euro, euro, Ata e kanë specifikën për bizneset e vetë. Mund të t'japin një këshill ose jo, por do të t'japin këshill, por varet shumë. Qëse ti shkon tek një person i cili është trajnim biznesi, trajner biznesesh, i cili merret me këtë punë, pra këtë punë nga 100.000 në 1 milion e ka zanat, e ka të vetin, e ka për këtë punë është trajnu, është ekspert i fushës. Për këtë punë, ti qa fiton të? Ti fiton që kohën për shkuar nga 100.000 në 1 milion, nga 6 shifra në 7 shifra, ti e ke më të shkurëtër, me më pak kosto, ose pak kosto, sepse janë regula, ligje biznesit të cilat janë të vërtetuar e që funksionojnë në këshu, nuk është se është ndryshe, nuk është të është biznesi jo s'ka, vetëm që si këj biznesi jo s'ka në gjithë botën, no, gjithë biznesi në gjithë botën e njësaj, dhe formulat aplikohen në ndryshe, pa tjetër, është si puna e doktorisht, doktorit dietologut për rushimin, që, pa tjetër, si që është një organizm, nuk është një tjetër, por ka formula për këtë, ka formula për këtë, ka formula për këtë, dhe në rast e biznesit, në gjohë të më ka një problem, pra nga i shifra, ta në 7 shifra, nga 100 mijë ta çojnë në 1 milion euro, atëherë unë marr një trajner biznesi dhe i them, "Pe i kam këtë problem si me nota zgjidh." Dhe ai do të më mua rrugën. Shumë e thjeshtë, apo shumë vështir? hmm, e vështirë? Hm, mm, teoria është e thjeshtë, po në praktikë është e vështirë. Po, është e vërtetë. Ku është vështirësia në praktikë? Nuk e kuptoj gjësh. Dakor, dakor. Po, nuk e kuptoj gjësh. Se ku janë gjithë uh, e tyre. Çfarë do bësh? Gjëja parë që unë sugjeroj është që ndaj njerë mënyrën, mënyrën, se si do të problemin. Cili është problemin? Nga 100.000 euro, 1 milion euro. Ok? Ta që si do të zhjithë të problem? Që se do e zhjithë vetë, do vazhdo vetë, mba më në e skive, që jo vetëm që s'ke për të përfituar kur elegancën e skive, si që je pa i me i mirë, ose në që do të bësh futbolisti me i mirë në botë, Cristiano Ronaldo apo Messi, qa e elegant se ka në tonë futbol, knajqë. Knajqë e shpirti duke e pa, vetëm se si e man topin, si vrapon, si e gjonglon, ka ty ka elegant, ka fines. Dhe aji është mjeshtër i asaj fushë. Po si është bërë mjeshtër e? është sepse ka pasur një mjeshtër, një coach, një trener, një, një trener që e ka treguar rrugën se si të bëhet i tjithë. Oke? Okay? Tani, mere rastin tënë që ti je këj Messi, këj Cristiano Ronaldo në fushën tënde, në biznesin tënde. Në që se ti do t'a apësh biznesin vetë, ti nuk e për të pas elegancën e biznesit. Ti ke për të përpunu në mënyrë amatore, në mënyrë artizanale, duke i bërë gjitha vetë dhe duke i bërë vetë që të ka funksionuar shumë mirë, por nuk është siguri që të të prapë. Pse? Sepse kohët ka ndryshuar. Që se ti një gjë është e sigurt në biznes. Edhe kjo është për të gjithë kohrat. Çdo gjë që ka funksionuar më parë nuk është siguri, nuk ka garanci që do të funksionojë më vonë. Ka shumë statistika që bizneset falimentojnë. Në botë, në Amerikë për shumë, 96% të bizneseve, 96% të bizneseve janë me gjiro shumë të ullet. nën 1 milion euro. Kjo që bëjnë biznes. Nuk po them kanë që bëjnë biznes, shumë i që bëjnë biznes, në rregull. Por ti ku do ta kategorizosh veten? Nëse do të ishte kë 96%, është ok, nuk ka asgjë. Po nëse do shkosh tek 4%, është klasë ndryshe. Dhe eleganca në biznes, mënyra se si ti e bën biznesin, është që ta imponon tregu. Mbaj mend atë, mbaj mend atë rastin kur ky shoku im, uh, i cili kishte një Linda, që ishte ajo ë uh, drejtuesi i biznesi të printimit kur ishte në 100 mijë euro, klienti puna, klienti puna, klienti puna. Kur u rritën klientët, nuk e ndiqte dot më këtë, i duhesh te sistemi. Biznesi në qoftë nuk rritet, falimenton. Kështu që ti je i detyruar që të bësh biznes elegant në mënyrë që të mbjetosh në tregsen, ndryshe do falimentosh. Atëherë, Në qëftë të se ti merë një trajner biznesi, do të shti e mjëro dakort e amuna që po zjetë këtë mënyrën e tretë, pra do gjej një trajner biznesi. Po, po ku të gjej? E, kjo të ashtë një shpytë shumë të bugur, ku mund të gjesh? Pytë, shiko, kontrolo, kërko, Google, search gjithande, dhe cili është ai personi që mund të të bëj punë. Imagjinoje veten tënde që jeni në një vend askund, për shembull ke një në Australi ose në diku që nuk një njeh njëri, nuk di gjuhën, nuk di gjën. Ose mund ta dish gjuhën, por nuk një njeh njëri fare në atë zonë, se si sa po ke ardhur, të dhëm dhëmbi. Çfarë do bësh? Do ta heqësh vetë? Do do pyetësh ato shtëpis? Jo. Do gjesh dentistin apo stomatologun më të mirë aty dhe do ta bësh. Nëpërmjet mekanizmave sot është shumë e thjeshtë. Ti mund të shofësh në dhe... në rastin e stomatologëve, shef cilët janë ato punët që ka bërë apo të bësh një studim të ndin, tregut. A mund ta bësh online ose mund ta bësh dhe fizikisht? Mund ta shofësh zyrën e atij çfar karrigesh ka edhe çfar mjetësh punë ka stomatologu, edhe ti thua është profesionist ose jo? ka shumë metoda të cilët ti mund të ndjekësh. Mënyra që unë sugjeroj është që provoje, Provoj njërin, provo tjetrin, kushtet pëlqej më mirë. Bëj një takim. Mund të bëjmë një takim bashkë, por mund të bëjmë një takim me një person tjetër, s'ka problem, një trajner tjetër. Unë nuk jam këtu për të ushtruar gjë apo të të më shikoj, më merr mua. No, no. Këtë këtë duash. Mbasë unë nuk jam i duri për ty, mbasë është dikush tjetër. Por ajo që më, më intereson është që mënyra se si ti të bësh biznes apo si ti të zgjidhësh, si ti të zgjidhësh problemin, është në primet A uh, dëshiron të jap një rast konkret? Po. Ishte një kompani e cila ishte ça prodhonte kjo, kjo prodhonte. Ë, uh, okay, s'po emrin e biznesit se uh, është pak unik. Jan shumë pak këtu në Shqipëri që e bëjnë atë, janë 2-3 kompani, kështu që nuk po e dhe nuk për them emrin e biznesit, edhe nuk po e them edhe çfarë biznesi është. Ky është ikse problemi me shitjet. Okej? Okay? U tkur tregu, u rritën çmimet e produkteve të blerjes, okej? Okay? u rritën çmimet, edhe çan ndodhi, ndodhi që kompania u tkur, ran 30%, 40%, 50% shitjet edhe ishin gati në prak falimentimi. Ë, uh, takoi pronarin edhe i thotë mirë, thot dram fare, thot. Okej. Okay, tani kemi këtë situatë, Tani, qëfar vura reun? Në këtë situatën dram, në këtë situatën dram që ishte, kishta tre njerës të cilët shif, shikonin të njëtë një gjë, të njëtë një gjë shikonin, interpretimin e këshin ndryshe. Pronari thoshte, nuk bot biznes të në Shqipëri, biznesi këtu është gropë parë, në të bikë është në Gjermani, konkurenca në myti, kjo euro ka rënë, kjo rritja e shmimeve në batë, është merë, nuk do të dikim Gjermani, nuk bot këtë vend. Punëtarët po së janë gjithë dëmbela, nuk bëhet këtë vend. Shkoj të akoj, të rejtorin, të janë. Shkoj mirë, zotë, dë, këj biznes nuk po funksionon më, rogat janë ullë, qmimet e familjet, pra qmimet e kosta e tesës shtritur, shritur, unë dhe i ki fare nga këtë punë se nuk bëhet më. Talentet nuk vlerësohen në këtë në Shqipëri. Unë jam gjithë këtë drejtori mirë, kam gjithë këtë cifi, e kam gjithë këtë gjithë, nuk bëhet. Kjo është ka. I njëti problem, nga dy personat të ndryshëm, u interpretua ndryshëm. Njërë i ja, ahodhi fajnë punojnësit, që këta nuk kanë bërë punën mirë, janë këshu, e ka fajnë shteti, e ka fajnë qeveri, e ka fajnë konkurenca. Kurse CEO tha që unë nuk po vlerësohem, pra e ka fajnë pronari, që nuk po më vlerëson mu, edhe nuk po më rritë rogën, për ku dhe zi ma ka ullë rogën, edhe unë i, okay? Të dy këta këshën për sotin tjetër. Kur unë ullëa pronarin të avolin, të njëtën situatë, biznesi, unë e leto dhe ndryshë, edhe i thash, ore, shiko, duke që sa unë nuk jam i lidhur emocionalisht me biznesin tëndë, unë shikoj një një perspektiv tjetër, një një kënd tjetër, edhe i them, shiko, ti departament qalon, që të ka prodhuar këtë lojë rezultati pune, Si, si? Cili departament të këtë biznesi jotë, nuk e ka bërë punën e sakt të mirë si që duhet, që kemi këtë rezultat. Unë, këtë rezultat, që është rënja shqitjeve, rënja rogave, të kurdja biznesit, unë e lezoj pra si një loj rezultati, si një loj rezultati pike. Jemi këtu ku jemi, oke? Okay? Tani, që është e ashtë, pëse jemi këtu? E ka fajnë departamenti i marketingut, s'ka bërë ato reklamat të dura, apo s'ka bërë kërkimin e tregut të dura, apo s'ka vendonë shmimit të dura, apo është departamenti i kërkim zhvillimit që nuk e ka imaginuar që shiko klientit të shiko ka ndryshuar preferenzen, nuk kërkon më këtë loj produkti, kërkon produktin tjetër, apo është departamenti i kujdesit dhe klientit i cili thot shiko se klienti ka ndryshuar sielljen në blerje, Ta e klienti e do në lajnë, apo e do në shpi, apo është bërë dëmbelë, apo është këshu. Apo e ka bërë, e ka fajnë departamenti shqitjes, i cili nuk ka shqitur shumë mirë, nuk ka folur shumë mirë me klientës. E ka fajnë departamenti financës, që nuk ka bërë ato menagjimin e borgjit, fluksave, hyrje, daljet në mënyrë në dur. Apo e ka fajnë ullëm, e analizuam një për një, zë për zë, me se cilin person në kompani, duke bërë mledhi individuale, por dhe mbledhje në grup, evidentuam që gjithë kjo zalamahi e madhe, gjithë kjo problemi madhe, ishte sepse departamenti shqitjes, ose shqitja, nuk komunikonte me marketingun, asë me prodhimin, dhe duke që se këta nuk komunikonin, prodhimi prodhonte për që vetë, edhe ishte shumë regull me vetë në vetë, pëse, e bëndë shumë mirë produktin me kostot ullët. Marketingu ishte shumë regullë se si që i kështë e bo marketingu në pare i viti, vazhdo në të ta bëndë e prapë, ishte okej. Okay. Shqitja, hanë të goditje nga tregu, nga klienti, mërë informacion, mërë informacion, mërë informacion, informacion, edhe i mate për mrejnë, nuk e ja të regullë një rjutë. Mirë po klienti, se shqitja është ajo zona e zjarit, kur ti takon direkt direkte klientin, edhe aty është qështë, që kur ti e takon klientin, ti merë direkte sinjale, klienti ka ca sinjale. Edhe kur shqitja merë sinjale nga klienti, nuk më bëllqen produkti, nuk më bëllqen blerja, nuk më bëllqen se e dua me këtë paketim, e dua me këtë lojnë gjyre, e dua me këtë lojnë formate, e dua me këtë lojnë sajzi, e dua me këtë, e dua me këtë, nuk ja tregon të marketingu dhe asë prodhimit, atërë e kompanije nuk reagon të, nuk merë të veprim, nuk merë të aksion për të përgjigjur reagimeve që klienti bënde, sinjaleve që klienti bënde. Klienti, mi gjithmonë jep sinjal. Klienti gjithmonë të jep sinjal. Gjithë që është e jote është si i përgjigjë është sinjalit. Arrin rrindo të aletëzosh që a sinjali për tjep? Në qofë të se arrin rrind të aletëzosh që a sinjali tjep, a e aftë reagosh të reagosh këndrejt sinjalit? Këto janë gjera shumë thela. Dhe pas e analizuam këtë, bëm disa ndryshime dhe kompanija e mori vetën edhe madje madje u dy fishu, u tre fishu. Nëse të duket një histori jo e vërtet, të sfidoj, të sfidoj, më shkruaj në WhatsApp, edhe unë do të regoj emri në kompanis, do t'jap në numër e pronarit, kompanis, edhe ti do flasë që direkt me atë, do më të shkë, kërë rasti që ti di po digjon, është i vërtet apo ja? Jo? Ok? Nëse i e në një situatë të tilë, që ke një problem edhe zdizit a zidhësh, mba mën tre. O do e zidhësh vetë, koha kosto shumë e lartë edhe koha, ose do pyesësh miqt, më shumë do të konfuzojnë se çdo gjë secili do të japë versionin e vet dhe nuk janë të specializuar, ose do gjesh një mjeshtër, do gjesh një person i cili është mjeshtër në këtë fushë, në këtë lloj drejtimi, është specializuar, është specializuar në këtë lloj gjëje dhe do marrësh një pyetje do ta testosh. Pra do gjesh doktorin, do gjesh kirurgun e du, që mund të, të bëjë ty të të përmirësoj problemin që ke apo zhvillimin që ke. Nëse ty të pëlqenë sfidat, edhe nëse ty të pëlqenë ajo kurioziteti, nëse je kurioz të dish, apo të pëlqenë challenge, sfidat e tua, atërre unë të sfidoj edhe të shkruaj në numi në WhatsApp, që është më poshtë, edhe diskutoj një problemin e biznesit tëndë, dhe pastaj mund të shofim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë mund të bësh trajnime mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seans në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot, cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqen sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse provon, pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp dhe ne do bash do do lëmë një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.